Zëdhënësi i BE-s për politikë të jashtme, Peter Stano, ka thënë se Bashkimi Evropian nuk imponon zgjidhje, por ndihmon palët për kompromis. Ne i ndihmojmë palët të gjejnë zgjidhje, por ju takon atyre që të jenë të gatshme për kompromiset e nevojshme. Kjo është ajo çfarë do të tentojmë të bëjmë edhe në takimin e së enjtës mes presidentit Vučić dhe kryeministrit Kurti, të lëvizim përpara të gjitha çështjet në dialog. Pa përparim në dialog, nuk do të ketë përparim në rrugën evropiane të tyre, ka thënë Stano. Ndërsa, Ministri Punve të Brendshme, Gjelal Sveçla, tha se verju i Kosovës ishte Eldorado për kriminelet tashen 20 vjetë. Në intervist për mediumin në një të Beogradit, Sveçla tha se ka kriminel që janë bërë multimilioner. Theksoj se imperativ është vendosja e ligjshmërisë atje. Sveçla tha se serbët, shqiptarët dhe boshnjakët e përfshirë në krim kanë mbështetje politike për aktivitetet e tyre ilegale në Beograd. Si shembull për lidhjen mes krimit dhe politikës, përmendi nënkryetarin e listës serbe Milan Radojčić, i cili është në listën e zezë të SBA-s dhe që gëzon mbështetjen e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Takimi 18 gushtit Kurti Vučić mund të shërbej për uljen e tensioneve pas vendimit të qeverisë për reciprocitet, vlerëson analisti politik Artan Muhaxhiri. Ndjekim intervistën të cilën e realizoi kolegu Burim Zaliçi. Zoti Muhaxhiri, mirë se erdhën në studio. Mirë se u gjeta, faleminderit për mundësinë. Ka mbetur edhe një javë që kur do të mbahet takimi Kurti Vučić në Bruxelles, por ajo që bie në sy është që s'ka ende detaje nga ky takim, se çka do të diskutohet realisht. Fillimisht si e vlerëson këtë mosbardhjen e agjendës? Po ky është një takim urgjent, i cili vjen pas ngjarjeve të 31 korrikut, sepse ndodhe një paradoks, pra sa më shumë që investon të pasi ndërkombëtare në dialog, aq më shumë palët largoheshin. Dhe erdhëm sërish deri te barikadat e famshme dhe deri te dhuna, deri te retorika shumë eksplozive, e cila ka potencial për të shkaktuar blokada dhe për këtë arsye unë mendoj që edhe BE-ja e ka ndërmarrë këtë hap në mënyrë që me ulje në të njëjtën tavolinë të kryeministit Kurti dhe presidentit Vučić të tentoj ta shtensionoj situatën dhe të rikthehet në një rrugë të duhur e cila pritet nga të gjithë, pra avancimin e marrëveshjeve dhe rrugën drejt marrëveshjes finale. Sipas juve, pritet që diskutohet për reciprocitet për të ardhur nga dhe letër njoftimet pikrisht këto dy marrëveshje që apo vendimet e qeverisë që quan drejt një reagimi të serbëve lokal duke bllokuar rrugët. Unë mendoj që presidenti Vučić do të tentoj ta ngris këtë temë, mirë po në anën tjetër është një blok i madh i cili përbëhet nga pala kosovare, nga BE-ja dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët e konsiderojnë këtë punë si të kryer, si ad acta dhe nuk mendoj që do të ketë shumë hapësirë për tu ridiskutuar kjo çështje. Pra është një vendim i cili është zyrtar dhe i cili ka përkrahim edhe të shteteve të Quintit dhe unë mendoj që presidenti Vučić do të tentoj të përfitoj diçka në mënyrë që ta relativizoj humbjen politike e cila do të vjen si pasoje detyrimit që ta pranoj që t'i pranoj dy marrëveshjet, sepse në sytë e serbëve natyrisht që kjo do të konsiderohet si një humbje politike, por ai do të synoj që të përfitoj diçka në mënyrë që ta ketë, ta zhvendosë edhe vëmendjen, po sa që është në opinionin e vetë publik në Serbi, që ta zhvendosë vëmendjen, sepse edhe ai e din që nuk mund të ketë zëmbrapsje nga këto vendime. Po, nëse insistohet nga pala serbe, si duhet funksionoj apo të reagoj pala kosovare? Do thotë duhet të pranoj që të diskutohet edhe në qoftë për detaje? I kemi dy lloj bisedimesh, pra bisedimet konceptuale politike dhe bisedimet për teknikalitete, për detaje që i përmendet ju. Për pjesën e parë nuk guxon në asnjë mënyrë që të pranoj qeveria e Kosovës që të bisedohet, sepse kjo gjë është e përfunduar dhe kjo do të ishte një prapakthim për qeverinë e Kosovës, por gjithsesi është normale që për çështje të detajeve, ku prapë edhe aty Serbia mund të synojë ndonjë blokadë apo ta si që ndodhi edhe me çështjen energjetikës, pra ta prolongoj
Ta zvarris procesin e dialogut. Ta zvarris procesin e dialogut, po me mand të kësaj marveshje, por në këtë rast presioni e shumë i matë. Edhe ajo që ndodhi me tretën e korekt ishte shumë e mirë, pa një lloj investimi edhe personal i ambasadorit amerikan, por edhe deklarimet nga Brukseli që kjo është çështje e përfunduar, pra nuk mund të ketë kthim mbrapa nga ky vendim, por gjithsesi se qeveria duhet të ketë kujdes edhe në detajizimin e këtyre marrëveshjeve sepse jemi të njohur me sabotimet e Serbisë, e cila e shfrytëzon secilin hapësirë të vogël për ta vazhduar, për ta prolonguar dialogun. Është pralemruar se mund të ketë marrëveshje në këtë takim. Sa është reale arritja një marrëveshje qoftë të pagjeturit ose të ndonjë çështje të hapur që është me Serbinë? Pozicionet mes Kosovës dhe Serbisë janë të larguara, është një hendek i madh, mirë po përbejnë është jetike që të ketë një marrëveshje. Pra, sepse kështu edhe e arsyton edhe përfshirjen e vetë. Ta zëmë nëse palët vazhdimisht po larguan atëherë Azbeja nuk ka ndonjë logjik që të insistoj me dialog dhe do të zhvlerësohet edhe puna asaj. Kështu që edhe me presionin e madh të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, unë mendoj që të gjithëve do të konvenoj që të arrihet një marrëveshje në mënyrë që të rikthehet pra sërish një atmosferë më konstruktive, sepse me gjendjen e tashme askush nuk mund pret asgjë të mirë, as nga asnjë apal sa i përket dialogut. Ka shpresë për një gjë të tillë, do thotë për një marrëveshje finale me njohje reciproke në qendër siç synohet. Ky do të jetë një proces historik, pra unë mendoj se do të jetë i njëjtë sikur me Rambojen, sikur me Vjenën, edhe marrëveshja finale me Serbinë do duhet të jetë në këtë format, pra një format gigant ku ka shumë pjesë copëza të mozaikut, shumë palë të interesit dhe marrëveshja mund të arrijë vetëm kur të balancohen këto interesa. Natyrisht drejta historike është në Kosovës, por edhe Kosova duhet që të vetësohet që sa më shpejt që të arrijet e marrëveshje e tillë, aq më mirë. Do të jetë, do të përfundoj kapitulli i shtetësisë Kosovës, do të antarësohet Kosova në Kombet e Bashkuara, do të vinë 5 njohjet nga vendet mosnjohëse të BE-s, pra do të ketë një përshpejtim të zhvillimit, sepse kështu aktualisht është një gjendje sui generis, as Kosovës nuk i konvenon. Por gjithsesi se vullneti edhe baza kryesore e gjithë motorikës e gjithë zhvillimit, dinamikës është e Prishtina dhe Beogradit, pra varet prej dy liderve. Një vlerësim sa i përket zbatimit pas një shtatorit të dy vendimeve të qeverisë, sepse është pezulluar një muaj për reciprocitet për targa dhe letër njoftim. Po, a shihet një skenë ngjashme nëse vetëm fillon zbatimi siç është paralajmëruar nga qeveria? Kjo do të varet shumë edhe nga takimi i 18 gushtit, sepse dihet që instrumentalizimi i serbëve në veri dhe mobilizimi i tyre bëhet vetëm me urdhra direkte prej Beogradit, pra serbët e Kosovës nuk kanë autonomi politike dhe ata veprojnë si instrumente politike të Beogradit. Kjo do të varet krejtësisht edhe nga presioni ndërkombëtar i cili po vazhdon të rritet ndaj Beogradit. Unë nuk pres që të ketë ndonjë problematikë të madhe, sepse edhe presidenti Vučić e di që është nën presion të madhe dhe e di që do të ketë në fokus pra mënyra e realizimit, pasi tani kemi edhe përfshirjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kështu që mendoj që nuk mund të ketë shumë probleme nëse vazhdon me këtë tempo, sepse edhe Vučić i konvenon që të shëndrohet sërish në një good guy, siç pretendon ai në mënyrë që edhe ai të ketë ndonjë përfitim nga e gjithë ky kontekst i cili po fillon duke u dinamizuar. Falenderoj shumë zoti Maxhi. Knaçsi si gjithmonë. Në Kosovë brenda 24 orëve u regjistrua një i vdekur nga COVID-19. Nga 2279 testuar, dolën 331 të infektuar. U shëruan edhe 1562 pacient, njoftoi Ministria e Shëndetësisë. Pacientët që mjekohen në klinikën e onkologjisë po përballen me mungesë të barrave. Shpenzojnë qindra euro për ilaçet që detyrohen t'i paguajnë vetë. Pacientja e cila tash 5 muaj po trajtohet me kimioterapi në klinikën e onkologjisë në Prishtinë, thotë se për çdo terapi detyrohet t'i blejnë vetë barnat. Edhe tash jam do bëhen do terapia këtu, po dikush pa thojnë anë i do koshkëni, s'pa dim edhe këtë jamoj.
Erdhëm sot këtu, sot një javë në kon bjerë nënën. Ne erdhëm sot do letra sa të sot qërën. Po pa duhet mi bli vetë në Bornat, kret. Edhe në privati mi kon në Tiranë, privati mi kon, kemi pagu vetë. Familjarë të pacientëve flasin për barna të shtrenjta për kancer që duhet i blejnë vetë. Unë me të shoqen që goti 5 muaj ditë, nërët posht, mili bilaqë. E këmë bo operacion në Tiranë. Pa ndime në kërkuj hiqë, krejt për gjepit temë. Shpenzimet, dhe më thonë një muaj ditë, e këmë prunë këtu në rëzatim. Me mjetët mija. Si që është dështë shkonë, se ku dhe të shkonë kjo puna kosovarëve nuk dim. Shumë keqë, për pacient shumë keqë, unë nuk jetoj këtu, po e kom babën këtu, po këtu nuk kje jetë kërkun. Cila kënë bëson nga ankesa? Po, janë shumë ankesa, si për shembol, unë më i shpresë në vend temin më investu më bodi shka, a më shpresë nuk asë. Në klinikën e onkologjisë, thonë se pacientët furnizohen nga lista esenciale me rreth 80% të barnave, por theksojnë se mungojnë disa lloje të ilaçeve. Spari vetë sëmundje malinje, vetë kancer është një sëmundje që përveç seriozitetit ndjeshmëri që ka dhe kostet lartë të trajtimit të menaxhimit. Dhe më thonë është problem në vete. Ne në klinikën tonë gjithmonë thiremi në listën esenciale që e posedojmë dhe për momentin buljëshmëri e kësaj listë është rreth 80%. Dhe më thonë mendoj se është knaqëm kur flasim për medikamentet bazike me cilat ne trajtojmë pacientet. Kemi një munges të medikamenteve imunoterapisë dhe ato biologike, por edhe ato janë në planifikim dhe po presim furnizimin me to. Numri pacientëve që trajtohen brenda një dite në klinikën e onkologjisë arrin deri në 200, shifër kjo e cila nga mjekët konsiderohet e lartë krahasuar me numrin e popullsisë. Ndryshe vetëm gjatë vitit 2021, me kancer u diagnostifikuan rreth 1700 pacientë të rinj. Izraeli për herë të dytë si vjet dhuroi karroca për personat me aftësi të kufizuara. 70 karroca sot do t'ju shpërndahen fëmijëve në Prishtinë dhe qendrat tjera të Kosovës. Drejtori i shoqatës Handikos, Afrim Maliqi, gjatë pranimit të këtij donacioni, tha se personat me aftësi të kufizuara nuk marrin asnjë shërbim institucional, përpos atyre sociale nga OJQ të ndryshme. Këto karroca do t'i shërbejnë fëmijëve me aftësi të kufizuara, si në Prishtinë, po gjithandaj Kosovës, ku do t'i bëjmë shpërndarjen e tyre, gjithë fëmijëve të cilëve ju përshtaten. Sot personat me aftësi të kufizuara, si fëmijët, po them si të rriturit, nuk marrin as pajisje ndihmëse, as shërbime tjera institucionale, përpos shërbimeve sociale nga organizatat e ndryshme jo qeveritare, edhe ndonjë mbështetje financiare që e marrin si kompenzim, mujor për mbulimin e shërbimeve të tyre ditore. Personat me aftësi të kufizuara dhe familjarët e tyre janë grupi ma optimist, përkundër asaj që janë grupi më i varfën dhe më i rrezikum në vendin tonë. Si pas ti, personat me aftësi të kufizuara ballafaqohen me mungesë të infrastrukturës pa përshtatshme për televizor lirshëm. Gjithsesi do të mundohemi të bashkëpunojmë edhe me klinikat e pediatrisë, këtu në spitalet regjionale, se sigurisht edhe aty do të kenë nevoja që fëmijët sot janë shtrim aty. Besides the centers in the local level, also the hospitals in the regions they will provide, because they have also a certain numbers of children that needs those wheelchairs. Me qëllim të lehtësimi televizjes, ma të lirë edhe ma të lehtë, po gjithsesi, kur flasim për televizjen e lirë, vendi unë edhe ballafaqohet me mungesën e infrastrukturës apo qasjes së duhur të përshtatshme që personat me aftësi të kufizuara apo përdoruesi të karrocave të jenë të barabartë me lëvizjen e lirë, edhe pse kur ka një lëvizje, po ende po shpresojmë se duhet të rregullohet edhe më aty. Ambasadorja e Izraelit në Kosovë, Tami Ziv, tha se karroca që shteti i saj i ka dhuruar për qytetarët e Kosovës me aftësi të kufizuara janë simbol i miqësisë mes dy vendeve. These wheelchairs
Këto karroca janë simbol i miqësis mes vendeve tona dhe simbol i rëndësis që ne në Izrael u japim marrëdhënieve me Kosovën. Është gatishmëria jonë për t'i forcuar këto lidhje, jo vetëm me qeverin, por me popullin dhe fëmijët e këtij vendi. Besojmë se me këto karroca jeta e tyre do të bëhet pak më e lehtë dhe ata do të mund të integrohen më mirë në jetën e përditshme. Ne do të punojmë së bashku me ju për të zhvilluar projekte të tjera bashkëpunimi në dobi të fëmijëve dhe familjeve të tyre. Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal, Elbert Krasniqi, vlerësoi donacionin izraelit për fëmijët e Kosovës. Dhe jem shumë të lundën që 70 fëmijë të Kosovës, në regionet ndryshme të Kosovës, do të kenë mundësi të përfitojnë nga këto. Në takimin e parë këtu në prill, patëm edhe kompaninë në cila e ka bërë donacionin edhe cila shpjegoi për specifikat e këtyre karrocave. Shumë i lumtur për këtë bashkëpunim që e kemi me juve, shumë i lumtur që bashkëpunimi me Izraelin dhe vizita e parë e ministrit të Izraelit në Kosovë ishte këtu edhe fillum bashkëpunimin me një kujdes të veçantë ndaj personave me nevoja speciale të veçanta edhe si shtet këtë vit, siç e përmendet, kemi shpall vitin personave me nevojat veçanta dhe do të angazhohemi maksimalisht edhe si qeveri që gjitha politikat tona të shkojnë në drejtim të letimit të jetës së gjithë qytetarëve pa asnjë dallim të çfarë do lloj. Izraeli edhe gjatë muajit prill të këtij viti ka dhuruar Kosovës 93 karroca gjatë vizitës së ministrit për bashkëpunim rajonal të Izraelit, Esail Prein në Kosovë. Në pikën kufitare në Merdar janë krijuar kolona të gjata të veturave. Në daljen nga Kosova mërgjimtarët presin deri në 2 orë. Pushimet po përfundojnë dhe bashkëdhëtarët po kthehen në vendin e tyre. Që nga orët e para të mëngjesit, pika kufitare në Merdar është ngarkuar. Pasoje kolonave të gjata dhe pritjet nga bashkëdhëtarët. Në pikë kalimin kufitare në Merdar, pritjet në dalje janë deri në 2 orë, ndërsa kolona automjeteve është gjatë deri në 2 kilometra. Mërgjimtarët thonë se tashmë janë mësuar me pritjet e gjata. Që 2 orë, rrafshë 2 orë, 5 minuta 2 orë, po me familje. Po na mundo, po që më po, do të na mësua. Që 2 orë jemi këtu, për të mi pak e kemi problem, se s'po dorohëm këta. Unë jam që 2 orë, edhe një gjysë orë dhëtë me pritë, 3 orë po bohën. Për 2 orë që, për Gjermani. Apo jo mundon pak jo pritje e qatë? Po mas jem vetëm sa shfar problema, më konë me grua me fmi, atër po. Jo, jam mirë, jem të i kaluem, mirë po ka përthejmë. Po na bjem me pritë pak, po kur gjen njëri, jen me knarësi. Që një 2 orë jena të pritë në kolonë, po është normale, shka me bosë. Normale është kjo, ka mos kena me pritë edhe këtu. Së është dishka tragike. Papo më duke që një 3 km, po? 3 km. A janë të mundin që me realisht të pritë që gjithmonë bashkëdhëtarët të kanë? A duhet shumë me pritë vëllaj, për që ta në herë, qyrim, shumë pritë nuk është mirë. Ndërsa në pikë kalimin kufitarët edhe u i bardhë, pritjet në hyrje janë deri në 5 minuta, ndërsa në dalje deri në 40 minuta. E kolonat janë të gjata deri mbi 100 metra. Ankesa për çmimet e larta të pagesave për legalizimin e objekteve të ndërtuara pa leje. Në komunën e Prishtinës thanë se do t'i lirojnë qytetarët nga pagesa e matjeve gjeodezike. Ndër qytetarët të cilët kanë aplikuar për legalizim të objekteve pa leje, flasin për çmim të lartë të pagesave. E kena bo legalizimin para një viti, veç që tashtë më kanë thirë një vatën që më kanë thirë marë me marë kisha ato dokumentat, a bukur këmë hje këteri këmë i nërejtë ato dokumentat e letra. Kanë qenë shmime të shtrejta për rëgullimin e dokumentacion? Po, për dika njerësit për shtrejtë se në ullë që na e tepërt. Qashtë e legalizimit është një problem ka herë, që nështë a ishtë do është ka herë të zgjidhet, se mirë po tash kjo mundësia e fundit për legalizim që është, në përgjithësi tash në regull është. Nëse e i kompletuar me dokumentacion, këtu krynë punë mirë po. Nëse duhet tash ajo, shpesh nuk në pëlqen që kërkohet edhe një dokumentacion edhe një, po ashtu e parashë e ligje edhe...
Fatos Dibra, zyrtar për legalizim në komunën e Prishtinës, njoftoi për një pilot projekt që do të liroj qytetarët nga pagesa e matjeve geodezike. Komuna e Prishtinës vetëse ka një pilot projekt që të angazhoj kompani e cila do t'i krye, do me thonë, matjet geodezike, sepse paguën dhe ato, edhe janë barë për qytetarët, që të kryen të gjitha dokumentat nga kompania dhe të vijet, do me thonë, të dorëzohen komunë të Prishtinës për legalizim. Të objektet që sot do pak me ja u lecu që të pjesën e, do me thonë, pagesës të lejet legalizimit. Komunën e Prishtinës në total, do me thonë, kategori 1 dhe 2 të objekteve kemi dikun me sa kujtojnë bi 5.000 aplikime. Do me thonë, total, për shkak të problematikave me çështje pronësore, mbinimi janë të futura në listë të pritjes ku presim disa programe të veçanta nga qeveria se si duhet të trajtohen këto. Mbinimi e diçka aplikime janë lëshuar certifikatat e legalizimit. Dibra vë në dukje dhe problemin që përkon me përfundimin a fatit e ligjit aktual për aplikim të legalizimit e objekteve të ndërtuara pa leje. Me gjithë vështirësitë e hasuna dhe problematika gjatë zbatimit të ligjit legalizimit, mendoj se ka ecur mirë deri më tani. Do me thonë, problemi kryesor është që afati për aplikim të legalizimit të objekteve të ndërtuara pa leje përfundon me 4 shtatorë me ligjin aktual. Jemi në pritje, do me thonë, të miratimit të ligjit të ri i cili besoj që do të vazhdoj afatin e aplikimeve. Si pas, do më thonë, njëftimeve që i kemi këj ligjë vetëm së është, do më thonë, draftuar në qeveri dhe presim shpejt që me u votu në Kuvendin e Republikës Kosovës në mënyrë që të vazhdohet akoma. Për ndryshe, aplikimet cilat bënë deri me datën 4 shtator, do të vazhdojnë të shqyrtohen dhe pas ti afati të aplikimit. Komuna e Prishtinës inkurajon qytetarët të cilët kanë objekte pa leje që të aplikojnë për legalizim deri me 4 shtator, kur dhe përfundon afati për legalizim. Kalojmë në komunën e Suarekës, ku po organizohen shumë aktivitete për mërgjimtarët. Për këtë dhe çështje të tjera, me kryetarin e Suarekës, Balje Muaremaj, bisedoi kolegu Batir Cakolli. Kryetar Suareka dallohet për numrin e madh të mërgjimtarëve që ka. Si është bërë pritja e tyre dhe çfarë aktivitete keni organizuar lidhur me ardhjën e tyre në Kosovë? Kemi marrë një vendim, kemi mësuar parkingun e komunës komplet për diasporën. Kemi edhe 3 shkolla ku kemi hap dyert pasi që nxënësat nuk kanë punë. Kemi mësuar me drejtorat ato parkingjet të bordit të shkollës kanë shërbyer diasporës. Njështë kemë pasë dhe festën dy ditore për ndërë të diasporës, ditën e fundit kemë pasë bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Jashtme, kam a pjesë dhe Ministrja e Punëve të Jashtme, Dolinka Karvala. Kemë pasë koncert dy ditore, kështu që jemë të mundu, kemë zatu arë në punës të gjendat civile, do më thonë, dhe kom përta që të kemë mundësi të në punë të ma shpejt të kalojnë kohën më tafër të vetë, kjo është konë të keqë e këmë të diasporës. Cili është kontributi i diasporës për komunën e Suarekës, përgjithësi për fshatrat, në zhvillimin e kësaj komune? Diaspora ka marrë të luftën, diaspora ka ndërtu dhajnë pas luftës, investimet të tyre, preparën të tyre, ka njënë në komunën tonë dhe pas zhvillimin shumë të mira, ju në shtetë për në gjitha fshatrat. Ves një razë dojnë të tërguë, gjatë pandemis, ne kam tërgu dikëm në lërë 100 mjerë, mjetëve financiare për një ndimu njerës të përshkak që në kontributin për shkak pandemis. Dhe ato jo që i kemë kërkur në, pa ata kanë kërkur, mirë për jemë konë shumë transparent dhe të kërë konë mjaftonë që s'kemë vërë me atë mundime. Dhe më thonë që diaspora janë parë. Ato mrasë konkret për është një diasporës dhërojë dikëm 15.000 kila mil, pa njerës kam nërë, kemë dërzu me një depo, të gjitha që kanë nevoj për mil, kemë mundësi me ndimum, po edhe njerë për tonë që falë ndërimi që kanë për një pjallë të fshatit e peçan që kanë e melit, për në Sloveni, në kanë ndimum jatë shumë. Dhe shumë rase qera kemë mështë i përmeni, po sore kam më drejtë është kanë ndryshua, nuk kemi pa që këtë vetë kanë ndryshua kultura dhe sport i edhe nia, jemi kampion në futbol, në basketbol, në volejbol, në 14, 16, karate, kështu që sore kanë ndryshu, patëm shumë festa, patëm karnevalin, që kjo është një kulturë më të vërtetë që në arën sore këtëmi 22.000, nuk dhja ka pas të Sony Hill, ma shumë ka pas Suarek, patëm edhe festën e Balkanit, festën e Yllit, patëm festën e motorista, ku i patëm dukon 450 mosafirë për këtë Balkanit, patëm ditën e qlirimit, krymë dhja festën për diasporën, apresën dhe 3 gjare shumë më rëndësi,
na pret festivali i artës që kemi në muajin shtator, që do zgjat 4 ditësore, kemi festarin e festës tradicionale rrushit, mirë po për parë ta marrim edhe një festival me persona më të kuptuar që do bëhet në ballkallin e sotme. Pra shumë aktivitete, shumë bashkëllëtar tanë që kanë ardhur në Suarek. Keni thënë disa herë kryetar se Suareka është qyteti i pastër dhe nuk ka më të pastër se Suareka në Kosovë në farë mënyre. Çka e pasari këtë? Në të drejtën moni me vërikua dhe vetë, manë kamerat delin e këqyre ka kemë teritorin, pejtë sara leve s'ku në shkufin që kemë mështime, këqyre me prizërin, kom thonë qyteti lullë dhe moni me vërikua matë mire kemë lullë të qytetë sa në përshpia, pasi që është një kohë vështirë, më në përshkak të mëngjesës të ujtë. Mundohemi me net të pastërti nuk e kemë rinë alo nivelin që kam dëshirë, po të mërgjet pastërtia si kënë Zvicarë në Gjermani, atër kam më kohën, kam jam një pare, mirë po, së do të shokëtu në bësej që dalonë Suareka, na vetë mujnë prillë ke morë një akcion që kam më pjesë në bitë 6.000 qytetarë, pa dalim grupë moshën, zonësa, tri, mantjet barë, muzik, artista, sportista, gjitha klubet, në kështë letë edhe mi qenë 6.000 vetë në marë pjesë në pastrim në ambjant. Po kemë nevoj ma shumë për vetëmisim të sa që kemi. Parku i qytetit shumë atraktiv. Sa po bën bash? Parku i qytetit është shtetore, domethënë kemi edhe dy shtetore se shumë shpejt e bëjmë promovimin në shtetore, një shtetore tjetër që është 3 kilometra. Parku i qytetit lojna për fëmijë ose kënde kemi edhe në fshatra. Pra me CK me televizion kemi fillu 4 sala sportive. Kemi, nuk po beson kërkush se kemi 8 çerdhe publike, nuk di a ka në qytet person që ka 8 çerdhe publike. Pashtë e lëshojmë dhe një anë dikon që është në sërfaqin 1700 metra katorë në njësatorin të Bogati, lojna për të mi, kemi edhe qendrë pësitës familjare që punojnë me bëndrime, shumë shatra, kemi laboratore, da në këmë me mëndri për një rëzvisën, po hap pas hapë për sërë që me vëdësime shtetarëve dhe tonë dhe të mërima të këtët në kënë përshuarit. Infrastruktura në fshatra ka qenë prioritet i juaj në fshatën gjedhore. Sa është arritë të drejtim? Është arritë shumë, jemi të punu. Në kemi 42 fshatra, kemi 44 vendanime, nuk ka fshat që s'përnuat këtë vetë. Bugjetit datë në basë kohë panorit, më thonë. Jemi të investu edhe në turizm, jemi të do hapi në rrugëve të reja, më thonë vera dhe kënë është 5 milion euro. Jemi të lidhë me komunën e Shtëpcës, që është shumë rëndësi për neve, kemi bjeshtë të sharit, kemi bjeshtë në Gripocit, një ashtë të qështë shku rruga 3 milion euro, kemi bjeshtë në Mushtishe të tyret me njëmë në Gragasë. Prodhimet tona është armën të investojmë shumë shumë të javëm zhvillim turizmin, për hapin vene të reja punës, që qëtarë të halojnë dhe kohën dhe kemë dhe lirë në përbjeshtë tona që të kemi pasëri që duhet të mbajnë, është shumë rëndësi për neve. Po përnohet të shtetën në përshaka, kështu që jemi në përfundim të nazës tjetër, që është shumë rëndësi një nazë që ka shkaku shtetin, në nazën e majtë kemë për ju, jemi në përfundim të nazës tjetër, që është të punu, dhe më thonë, në gjithë fshatë, në gjithë lagë të shtetë. Përmendet fshatrat, duke marë për arsysh verën e nëzetë, sa është të siguruar bereqeta, po drithra, duke marë për arsysh tokën pjellore që kanë shumë shatat kësaj komune? Në të drejtën si jetë me rendimentit buqisë që më kanë më pak, përshka të kushtë atmosferike, përshka që kanë dëshu që mimi plejot artificial, nuk kanë pasë mësi të ushejnë tokën asë sa duhet, në kanë mundu, nuk kanë rendimentit së këngitë në kalumë, një po dhe ma të utë janë shtaponuar për më kanë këngë mësare, kësë. Në besoj që duhet sa më shpejt të ipën subvencionet në nivelin qeveritar, që bujstan të duan gati me kohë, ta që kemë djelë të vjeshës dhe duan goti, është më rëndësi toka të punohet komplet, një po duhet të stimulohet më shumë nga qeveria në kësë mësumës. Kërkoj që mos ta keqë përdojë në ujën e pijes, pasi që kemi probleme, është një sezon me dëvërtet që shtohet në ujbanove, kemë nevoj më shumë për ujë, për amisni më shumë, mos ta shpërzojnë, mos ta keqë përdojnë edhe kjo qashtë në është e hidrogenit në poshtë kompetencë komunës, edhe pse në gjithdo vit dajmë investime për mështu sa si në ujë. Se i shumë familjeve, probleme është mungesa e punëtorëve sezonal, ka ankesa edhe për mungesën e përkrahjes institucionale. Familja e Adnan Saliut nga Pantina e Vushtris, ditën e nisin këto. Të vetëm të ardhur e kanë nga kjo tokë, prej 20 hektar me të mbjela. Pesi kemi rrëth një hektire gjysë, laken 5 hektar, patate dikon 4 hektar. Kemi tani kombinime tjera, qep, brokoli e tjirë, grunë, shqitjen e boj me zakonesht në për Kosovë këto, mrena Kosovës. Kemi pas raste që kemi që për Kroacije kështo, janart kanë marrë këto në bashkën tonë, po për momentin veç vetë punojme,
me familie. Kreti kemi bo asnjë mjet nuk e kam as për ministrisë, as për komunën, as për kërkujna. Kreti mjetet i kam bo vetanak. Do me thonë, puno diçka bënë një mjet, puno diçka bënë tjetrën, kështu që i kemi bo gjitha mjetet. Astrid Salihu ndonë se i rinë në mosh, këtë veprimtari e ka shumë në qef, inkurajon edhe të rinjët e tjerë për të punuar tokën. Kjo është veprimtari shumë e lehtë, punë. Ka lavdërit mire nëse e punën, si kur këto prodhime tona që i kultivojnë përgjësi, ka fitim të mirë del në përgjësi. Këto që janë si lakë në aspejtë, si kumpire, këto janë prodhime të mira. Familia Salihu ankohet se po ballafaqohen me mungesë të fuqisë punëtore. Zakonisht kemi pas punëtor deri vitin e kaluar, po gat nuk janë kanë dopt atë na, po tash nuk ka punëtor paguje sa dush, po deri tash janë kanë interesum shumë mirë. Domthonjë çdo herë kanë pas një vullnet, një kurajë kur kanë vazhduar më tutje që kanë suksese, po këto e kënaj pak janë të ftuar secili. Për kundërriqës së vazhdueshme të çmimeve, familja Salihu pohoi se këtë vit çmimet për produkte që kultivojnë i ka më të ulta krahase me vitin e kaluar. Gjermania dhe Kosova nënshkruan marrëveshje mbi varret gjermane të luftës në Kosovë. Ambasadori i Gjermanisë Rote falendroi ministrin e punëve të jashtme Donika Gërvalla për nënshkrimin e marrëveshjes, duke vlerësuar atë si një tjetër hap drejt forcimit të marrëdhënieve Kosovë-Gjermani. Me këtë marrëveshje vendosen në një vend varret e të vdekurve gjerman të luftës dhe realizohet zhvarrosja dhe zhvendosja e nevojshme si dhe ndërtohen përmendore. Lidhja kombëtare për ruajtjen e varreve gjermane të luftës Wolfsburg bëri të ditur se ka njoftime për rreth 900 vend varrime. Kësaj bëhet e mundur që më shumë se 75 vjet pas luftës botërore të sqarohet identiteti i të vdekurve dhe të njoftohen familjet lidhur me fatin e tyre. Komuna e Lipjanit, si vjet për herë të parë, organizoi aktivitetin Mërgata Fest dhe Sport në shenjë mirëseardhje për mërgimtarët për të kaluar pushimet në vendlindje. Këngëtarët Sabri Fejzullahu, grupi i lirët Teuta Selimi dhe artistët tjerë u përkujdesen për argëtimin e qytetarëve, ndërsa u organizua lojra me karakter garuës si beach volley, ping pong, shah, pikado, qiklizëm, shigjetari e futbol të vogël. Gjithashtu u shtrua dhe sofra tradicionale. Drejtoresha e kulturës në Lipjan Anila Reçici Lugiçi, ky aktivitet pati qëllimin që t'i argëtojnë si mërgimtarët, ashtu edhe qytetarët rezident. Qëllimet tona janë t'i bashkojmë mërgatën edhe qytetarët rezident qytetit Lipjanit në një vend të përbashkët. Ata mos të ndihen si mysafirë në vendin e tyre, kështu që ky ishte edhe qëllimi jonë. Na e kemi pas nevoj për një frym ndryshe qytetit Lipjanit, për një qytet me plotë ngjyra, kështu që po besoj që e kemi arritur qëllimin. Organizatori i kësaj ngjarje Alban Zeinullahu tha se ky aktivitet është të rrisi në komunën e Lipjanit, por që synon të jetë tradicional. Ne kemi arritur me realizu një aktivitet që nuk u po më herë në Kosovë, kemi multidisciplinare, sportive, por një të në kohë edhe aheng me këngëtar më të njohshëm, muzikë, festival. Ky aktivitet ju në upritë ashtë mirë për qytetarëve, sa tash kam fillu thire që më bo tradicional kë organizim. Qëllimi jonë kryesor është për mërgatën, të nderoj mërgatën. Ndër aktivitetet sportive që u organizua ishte edhe mundja e duarve. Kryetari Federatës së Arm Wrestling Kosova, Edon Murina, tha se mirë pret promovimet e tila për këtë sport. Ky promovim është gjithmonë pozitiv, domethënë për sportistat e Kosovës, është pozitiv edhe për qytetarët dhe në çdo aspekt. Sporti gjithmonë kontribon në shëndetin e trive tonë, që edhe të larguhen nga vesë të këqija, nga rrugë të këqija, kështu që unë shoh gjithçka që është pozitive. Në ditët e fundit të Mërgata Fest dhe Sport u luajtën edhe ndeshje finale në disa sporte që ishin pjesë e këtij aktiviteti. Këtu e përfundojmë këtë edicion, informacionet më të reja i gjeni në portalin tonë rrëtëvën 21.tv. Mirëmbesi.